Drejtuesi politik i qarku të Vlorës për Partin Socialiste Damian Gjiknuri, shoqëruar nga kryebashkiaku i Marës Jorg Gogoro, zhvilluan një takim elektoral në Qeparo. Duke u referuar investimeve të ndërmarra nga qeveria gjatë viteve të fundit, Gjiknuri tha se gjithçka është bërë mundur në sajtë të suksesit të reformave shtet ndërtuese. Kjo shëtitore asë mund të imaginoj lukone nga qeverisje tjetër. Kjo është bërë realitet të falë dërhyrive dhe interesit të kryeministit Edi Rama. Ama vitet e fundit, trajtoria ekonomike filloi të rritet dhe kjo na mundsoi të rrisim çik dhe pensionet, e di që janë mjaftueshëm. Kjo na mundsoi që të fillojmë investimet masive në gjithë bregdetin shqiptar dhe kjo është garancia që shtet formimi që po bëjmë do të jetë garancia që të gjitha të mirat materiale dhe investimet do të vazhdojnë. Kuptohet në drejtimin e një leadershipi të Edi Ramës. Edhe reforma e fundit, reforma e drejtësisë, aq e domosdoshme, sepse Shqipëria ka vuajtur shumë nga mungesa e drejtësisë. Ju jeni të dëshmitarë dhe të shumë probleme që ka këtu me pronësinë. Probleme të trashgura, konflikte që zgjidhen kur, pronar që mbin nga hiqi, njerëz janë lidhur me pushtetin, mbin pronar. Të gjitha këto kanë arë si rezultatit degradimit të drejtësisë. Dhe kjo reforme guximshme, me gjithë se shkaktojt tërmet politik, se prandaj u hodhë nga ta përpjet, u futën dhe në qadrë ati, sepse shkaktojt tërmet të vërtet politik. Por Rama tregoi vizion, tha unë kam ndërmend të vazhdoj drejtyre reformave se vetëm kështu bëhet Shqipëria. Mëteja i shpreu bindjen se Partia Socialiste do tjetë në gjendje të marrë mbështetjen popullore për të qeverisur e vetme pas 25 qershorit. Okej, marrë për sipër ta qeverisim të vetëm të vend, sepse jo gjithmonë njerëzit që kishim pranë, partnerët që kishim koalicion, ecin me të njëjtin ritëm si ne drejt reformave. Përkundrazi, krijoni pengesa dhe ne po i kërkojmë shqiptarëve një mandat të plot për të çuar këto reforma para. Kryebashkiaku i Marës Jorg Gogoro tha se investimet duhet vazhdojnë për të përmirësuar jetën e banorëve dhe zgjidhur problematikat me të cilët ata ndeshen. Për që të kthehet i Marë në bashkisë turistike, investimet nuk duhet të ndalojnë. Investimet duhet të vazhdojnë vetëm në energjetikë, të cilat kanë filluar dhe po vazhdojnë në ujë, të cilat kanë filluar dhe do të vazhdojnë, ne jemi akoma në projektim të ujësjellësit të madh, i cili do të zgjidhë përfundimisht problemin e ujit nga Kuqi në Imar, i cili do furnizojë dhe Qeparojën.